sot që ka dalë dokumenti, dokumenti ka dalë që pardje, është një dokument që ka dalë nga prokuroria, është një dokument që ka dalë me qëllim të shpërndar në media, është një dokument 200 faqe, dhe në momentin që unë e kam parë, si jurist, si avokat, si penalist, si njohës i ligjit, sidomos i ligjit pronave, arrita në konkluzionin që ky dokument 200 faqesh, për një masë që është ta bllokoj pasaportën, s'ta bllokoj pasaportën, kthehet në formën e një vendimi të formës prerë. Se 200 faqe të bësh 200 faqe për një vendim të tillë është çmenduri. Aty janë vendosur të gjitha faktet dhe u shpërndan. Pse u shpërndan? Për të hedhë në publik, në mënyrë që gjyqi fillimisht të bëhet në publik. Debatet që shtrohen sot janë tre debate. Debati gjyqësor që shtrohet në sallën e gjyqit, debati publik që shtrohet këtu, dhe debati politik që do shtrohej nëse do mbahej mbledhja e komisionit mandateve. Edi Rama nuk guxon, kështu e interpretoj unë. Edi Rama nuk guxon se para se të bëhej debati publik gjyqësor, para se të bëhej debati publik, të bëhej debati politik Sali Berisha përballë prokurorëve.